Mësime nga shkolla e Imam Sejadit, paqja qoftë mbi të. Imam Sejadi, paqja qoftë mbi të, me dijen dhe urtësinë e tij, arriti të udhëzonte shoqërinë dhe ta ruante Islamin e pastër. Pasi ajo, kishte filluar të shmangej nga boshti i fesë islame, saqë njerëzit kishin filluar të fusnin dukuritë të reja në fe. Imam Sejadi, paqja qoftë mbi të, është djali i Imam Hyseinit, i cili lindi në vitin 36 Hijri. Ai jetoi 57 vjet dhe pati një jetë të mbushur me përpjekje dhe sakrifica në rrugën e Islamit të pastër e të humanizmit. Vitet më të rëndësishme të jetës së Imam Sejadit ishin pas ngjarjes tragjike të Qerbelas dhe pas martirizimit të babait, Imam Hyseinit, ku edhe mori përsipër udhëheqjen e besimtarëve të asaj kohe. Ai, për shkak se ishte shumë i sëmur, nuk arriti të merrte pjesë në luftën e Qerbelas. Luftë kjo që u zhvillua midis të vërtetës dhe të pavërtetës. Caktimi i Zotit deshi që ai të mbetej gjallë në ditën e Qerbelas dhe pas martirizimit të babait të tij, të udhëhiqte umetin musliman në ato ditë shumë të vështira, plot mashtrime e propaganda. Periudha e imamatit të tij zgjati 34 vjet. Misioni i tij kryesor ishte që popullin ta njihte me mesazhin e kryengritjes së Imam Hyseinit, paqja qoftë mbi të. Lëvizja e tij ndahi në disa arritje. Prandaj Imam Sejadi, paqja qoftë mbi të, filloi të përhapte mësimet e fesë islame dhe arriti të edukonte dhe të arsimonte njerëz në këtë drejtim. Zbardhja e fytyrave hipokrite të krerëve e mevit dhe lufta kundër politikave shtypse të tyre ishte një tjetër dimension i aktiviteteve të Imam Sejadit, paqja qoftë mbi të. Ai gjithashtu, në kohën e imamatit të tij, hodhi hapa të rëndësishëm në ndryshimin e sjelljeve të brishta dhe në zgjerimin e bazave themelore të Islamit. Duke pasur parasysh se një ndër problemet kryesore të asaj periudhe ishte sjellja e pamoralshme të udhëheqësve emevit që rrezikonin seriozisht fen islame, Imam Sejadi, paqja qoftë mbi të, me përpjekjet e tij të palodhshme, u mundua të udhëzonte shoqërinë në rrugën e drejtë. Kështu, miqëve dhe nxënësve të tij u mësoi një lutje shumë të bukur, e cila përmban pika të rëndësishme të moralit dhe të edukatës. Kjo lutje quhej Sahife Sajadie dhe konsiderohet si trashëgimia më e vlefshme e Imam Sejadit, paqja qoftë mbi të.